Fisi Date ka një trashëgimtar të ri me emrin Masamune. Ai për momentin nuk është i aftë që të luftojë nëpër betejë që hapen mes fshatrave. Por fal një fuqie që ai ka, mund të therrasë për ndihmë liderat më pashëm të klanit Date. Trashëgimi i klanit Date. Çdo të diel do postohet vetëm në Alp Tunc. Na ndiqni.